Komisione parlamentare për të dytën ditë vijuan diskutimet për projekt buxhetin 2025 në Komisionin Ekonomisë dhe Financave në mungesë të deputetëve të opozitës, oponentën dhe sugjerimet për ndryshime në shtyllën sociale të buxhetit i adresoi socialist Eron Braçe. Pensionet, pjesa më e madhe e tyre, thoi se janë pamjaftueshme për përballuar situatën e përditshme të jetesës të moshuarve. Ndima ekonomike është edhe më keq se sa kaq. Pra, është një mas në një vlerë ku pamjaftueshmëria për të përballuar funksionet bazë të jetesës natyrisht që është evident. Aftësia ndryshe apo ta themi aftësia kufizuar apo invaliditeti po përsëri karakterizohet nga pamjaftueshmëri. A ka mundësi më? A ka më ikni ora dini për jashtë të bëni mua beta atje më. Kot tani. Skema e ilaçeve edhe kjo karakterizohet nga dy elementë që karakterizohen edhe gjithë këto politikat e tjera. Pamjaftueshmëri i një dhe e dyta që shakojmë rëndësishme, shënjestrimi natyrisht nuk ekziston. Shkon tek njerëz që edhe se meritojnë. A mund të shihni mundësinë e ndryshimeve pikërisht në këto politika për të korrigjuar të dyja gjërat, edhe pamjaftueshmërinë dhe efektivitetin e këtyre skemave për të shkuar drejt për drejt tek njerëzit që realisht kanë nevojë për këto para? Petrit Malaj, ministri i Financave, i mirë priti sugjerimet e Rion Braçes. Pa tjetër që do duhet që të futemi më në detaj për të parë nëse skemat sociale cilat neve kemi adresojnë vërtet nevojat e atyre që kanë nevojë apo përfitojnë vërtet ata që kanë nevojë. Për sa i përket pjesës së skemës së rimbursimit të ilaçeve për 2025-2025, neve e kemi rritur fondin nga 1.2 miliard në 1.8 miliard, pra me 600 milion më shumë. Kështu që në aspektin social, unë besoj që buxheti vitit 2025 e adreson korrektësisht edhe pjesën e mbrojtjes sociale, duke marrë parasysh edhe se si veprohet në ekonomi të ngjashme.